Ka shumë kohë që s'kom pa video të mëshme për me majt. Ta shohim klipin tani të tregoj. Vjen ky njeriu këtu edhe një mjet piroteknik ja futë xhepi. Ky për momentin është ty i reklamu këto dritaret, atë të zëm dritaret e menaxherit, që me që sim të bo reklam për kërkon, po thojna dritaret e menaxherit. Edhe ky fillon me tregu për stabilitetin, për çka posedojnë dritaret, fillon me tregu për masat, për ndryshimin e nëse dritaret do të kishin, ku ta di unë, kështu nxehtë, ftohtë, që është ajo njërsitja e sen, nëse s'jam naj mjeshtër i dritareve, edhe vendet që mundën mu instalu e më tha e tash. Çka është interesant në këtë video dhe pse që unë s'kom pa mati, është që me një mjet piroteknik të shtin me këshyr krejt videon, edhe nëse nuk i shiten dritaret, i shitet video, i shitet numri, i bëhet video virale, se nuk ndodh bash kur gjojeq.